Bizneset prodhuese vazhdimisht po përballen me një shtrëngtim të kostos së prodhimit të mallrave. Sipas Instat në tremujorin e 4 të vitit 2023, indeksi i çmimeve të prodhimit arriti në 131.6 kundrejt vitit 2020 si periudha bazë. Në terma vjetor shohim se ky tregues është rritur me 3.1%. Nëse analizojmë kontribuesit e rritjes së këtij treguesi sipas zërave, vëmëresë krahasuar me një vit më parë rritja më e madhe e çmimeve prej 7.5% vërehet në seksionin energji elektrike, gaz avull dhe ajër i kondicionuar, pasuar nga seksionet industria nxjerrëse me 4.5%, furnizimi me ujë dhe aktivitetet të trajtimit të menaxhimit të mbeturinave dhe mbetjeve me 1.7% dhe industri përpunuese me 1.5%. Brënda seksionit industria përpunuese rritja më e madhe e çmimeve vërehet në aktivitetin përpunimi produkteve ushqimore me 5.8%, pasuar nga aktivitetet prodhimi i pijeve me 4.5%, prodhimi i produkteve të duhanit me 4.4%, prodhimi i mobiljeve me 3.4% dhe prodhimi i produkteve metalike të fabrikuara përveç makinerive dhe pajisjeve me 3.3%. Nga ana tjetër, ulja më e madhe e çmimeve vërehet në aktivitetin përpunimi tekstileve me 4.7%, pasuar nga prodhimi pajisjeve elektrike me 3.3%, përpunimi i kosit dhe rafineria në produkteve të naftës me 3.2%, prodhimi i kimikateve dhe produkteve kimike me 1.5%. Scanintel ndër të tjera ka analizuar edhe të dhënat për ecurinë e çmimeve të importit se përket tremujorit të 4 të vitit 2023. Sipas dhënave rezulton se produktet e importit janë bërë më të lira. Treguesi që matë çmimet e këtyre produkteve pra indeksi çmimeve të importit në tremujorin e 4 të vitit kaluar arriti në 111.9 kundrejt vitit 2020 si periudha bazë. Krahasuar me tremujorin e 4 të vitit 2022, indeksi çmimeve të importit shënoi një rënje me 0.5%, kur një vit më parë ky ndryshim regjistrohej në 6.7%. Çmimet e importit të produkteve në seksionin industri nxjerrëse shënuan një rënje me 3.6% pasuar nga seksioni furnizimi me ujë, aktivitetet të trajtimit dhe menaxhimit të mbeturinave e mbetjeve me 3% dhe seksioni energji elektrike, gazet dhe avull me 2.1%. Gjithashtu çmimet në seksionin industria përpunuese me peshën më të madhe prej 90.6% shënuan rënje prej 0.3%. Brenda këtij seksioni ulja më e madhe e çmimeve vërehet në produktet e aktivitetit prodhimi produkteve të duhanit me 3.9%, pasuar nga prodhimi lëkurës dhe produkteve prej lëkure me 3.2%. Me rënje po ashtu vërehen përpunimi tekstileve dhe prodhimi produkteve optike, elektronike dhe kompjuterike me 2.9% secila, prodhimi produkteve të kauçukut dhe plastikës me 2.8%, përpunimi produkteve të preparateve farmaceutike me 1.8%. Nga ana tjetër, çmimi për aktivitetin përpunimi kosit dhe rafinerie në produkteve të naftës shënuan rritje me 3.1%.